I dërguar Allahut sallallahu alaihi wasallam na tregon se natën e Isra's dhe Mirajit e takoi Ibrahimin alaihi salatu wasalam. E kur e takoi Ibrahimin alaihi salatu wasalam, ndër të tjera ai tha: O Muhammed sallallahu alaihi wasallam, çoj prej meje ummetit tënd selam dhe tregoju se toka e xhenetit është shterb, është pjellore dhe ajo mbillet me subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Në një rast tjetër pejgamberi alayhi salatu wasalam tha subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, ghirasul jannah. Janë pemët dhe të mbjellat e xhenetit. Pra diçka që njeriu mund ta bëjë për xhenetin e tij, që është në jetën e kësaj bote, është që të thotë sa më shumë subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar.